بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الله نفرندرم مرسي دو بكم تا الله تشوشم بروفيت صلى الله عليه وسلم سيد مدزيطة تا بسمتار دا تا بسمتار شن ديكن دا بسن رغن تي ديرن دي كامتت سي شبي نيري كتا ديت قاند شوار موتي دا كليما نرمشت ملين الزوتت دا ما اردن اتماضي الزوت بروفيش فاقتي تشي është në dorë të Zotit dhe e menaxhon i madh i Zot Allahu xhël xhëlalu. Këtu ka dhe një mesazh shumë të rëndësishëm për secilin prej nesh. Zoti, si më thon, na bën që ta ndjejmë faktin që diçka po lëvizën. Subhanallahu, është mirësia e Zotit që ne i përjetojmë katër stinat. Është mirësia e Zotit. Edhe po deshe me harruti që hecën koha, do të ndryshojsh rrobat, do të ndryshojsh këpucët, do të ndryshojsh veshjen, eti, edhe po deshe ti me harru, ose mos me tra menja që po lëvizën koha, ja, ta bjerë Allahu xhël xhëlaluhu, faktin që koha po ecën, gjonat po ndryshojnë, ti po i afrohesh takimit me Allahun, dhe kjo është një mirësi, elhamdulillah, kjo është një mirësi që do të falendru Allahu dhe për këtë, elhamdulillah, elhamdulillah, dhe normalisht do të me pas kujdesin. Omer ibn Khattabi radhiyallahu anhu, edhe pse ishte kalif, edhe pse ishte, si më thonë, udhëheqësi i muslimanëve, kur vinte dimri i këshillonte njerëzit. Thotë vishuni mirë. Khalifi vishur trash, përdorni leshin. Thoshte Omer njerëzve, përdorni leshin, pra me kuptimin e çorapeve të leshit, e gjonave të leshit, domethënë me kuptimin që njeriu të jetë ta ruaj shnetin e vet. Se në fund fare shneti është një amanet që në e ka falë i madhi Zotë. Thojshin ato të hershmit, thojshin iftoti është si puna armikut. Iftoti është si puna armikut, që po gjeti vrim, po gjeti ku të futet, futet. Po si t'ja bëjmë, ka thonë me dy gjona. O mëllë vend hyrjet e ti, pritat, ose stërvitu, që mos ta kesh problem. Kjo e dyta ndoshta është e vështirë për njerëz me kuptimin që s'kan vakt më ndoshta më marrë. Po të paktën me u kujdes, të paktën me u kujdes. Gjë tjetër interesante, në stin e dimrit është fakti që Zoti më ka shkurtuar ditën për ne. Edhe ka zgjat natën. Ke kohë me agjëru sa të dush, pa fund, dhe ke kohë më u falë natën sa të dush, pa fund. Se kur është vera, apo vjeshta, apo pranë vera të utje, apo se dita është e gjatë, nata është e shkurtë, nësë del. Po tani ndimër, për këtarë si ju thotë Abdullah ibn Mesudi, radiallahu ta'ala anhu, e kanë pasquajtur thotë dimnin në kohën tonë, pranë vera e muslimanit. Pranë vera e muslimanit, sepse ka kohë për gjitha. Alhamdulillah, edhe me agjëru, edhe me falë natën, edhe me i dhonë hakun çdo gjoje. Zoti shpërbleft, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.